Masakra në shkollën publike në Kanada, kryeministri Carney me lot në sy, është koha të qëndrojmë pranë njëri tjetrit. I dukshëm i emocionuar kryeministri Kanadas Mark Carney u zotua se vendi do të kapërcej sulmin e tmerrshëm si e cilësoi ai pas masakrës me armë zjarri që ndodhi një ditë më parë në një shkollë në një qytet të vogël me rrëz maleve shkëmbore në provincën e Kolumbisë Britanike. Kanadaja është në zi, deklaroi Carney duke theksuar se ministri federal i sigurisë publike Gary Anderson Gary ishte nisur drejt komunitetit të Thunder Ridge, ku të paktën 10 persona humbën jetën në një nga sulmet më të rënda masive në historinë e fundit të vendit. Do ta kalojmë këtë, do të mësojmë nga kjo, tha Carney para gazetarëve me lot në sy, por tani është koha të afrohemi me njëri tjetrin siç bëjnë gjithmonë kanadezët në situata të tmerrshme, të mbështesim njëri tjetrin, të vajtojmë së bashku dhe të ecim përpara së bashku. Kryeministri njoftoi gjithashtu se ka urdhëruar që flamët në gjithë ndërtesat qeveritare të ulen në gjysmë shtiz për 7 ditët e ardhshme. Sipas policisë, 10 persona, mes tyre dhe autorja e sulmit, humbën jetën pasi një person i armatosur hapi zjarr në një shkollë të mesme në një banesë të qytetit të vogël të Kanadas perëndimore. Rreth 27 persona të tjerë mbetën të lagosur, 2 prej tyre në gjendje të rëndë. Autoritetet nuk kanë dhënë pothuajse asnjë informacion për autorin e sulmit përveç faktit se bëhej fjalë për një grua me një zhvillim të pazakontë, pasi sulmet të tilla masive kryhen zakonisht nga burrat.